Programi për vlerësimin ndërkombëtar të studentëve PISA është një vlerësim ndërkombëtar i aftësive dhe njohurive. PISA vlerëson performancën e nxënësve mbi detyrat e jetës reale që konsiderohen të rëndësishme për pjesëmarrje efektive në shoqërinë e të rriturve dhe për mësimin gjatë gjithë jetës. PISA është një projekt i organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, që nga viti 2000 PISA është zbatuar çdo 3 vjet dhe 2021 është cikli i 8 i studimit. Numri i vendeve që marrin pjesë në PISA është rritur nga 32 në 2000 në 88 në 2021, duke për atë një nga studimet më të mëdha në llojin e tij. Kurse sot ky test ka filluar në Prizren si i pari këti viti në Prizren. Testi është organizuar në shkollën e kompetencës, ku me këtë rast të morën pjesë 81 nxënës, sa ishin para par 85 nxënës të jenë në këtë test. Dita e parë dhe data e parë që ka filluar me testin PISA në Prizren, ne si drejtori e arsimit kemi bërë të gjitha përgatitjet të cilat janë kërkuar nga Ministria e Linjës dhe kriteret të cilat përcaktojnë për mbarvajtjen e procesit të PISA-s. Janë 18 shkolla të cilat do të marrin nxënësit, do të marrin pjesë në testin PISA, 19 shkolla janë fillore dhe 7 shkolla të mesme, kurse datat të cilat do të marrin pjesë është data 5 maj, 6 maj, data 11, 12 dhe data 17 dhe 18 që janë nxënësit e shkollës së mesme. Gjithsejt janë 534 nxënës që marrin pjesë, kurse sot janë 57 nxënës që marrin nga disa shkolla fillore pjesë. Në veçanti të asaj përgatitjes dhe thirrjes që kemi bë, kemi mungesë të 4 nxënësve që mendoj që nuk është diçka e mirë, po kanë arsye të qëndrueshme shëndetësore që nuk kanë mujtë më bashkangjitë testit sot. Lidhur me këtë test, drejtoresha e arsimit në Prizren Julieta Veselaj Gutaj tha se ne si drejtori kemi bërë përgatitje të shromta që në këtë test të dalim sa më mirë. Mirë po mbetet të shihet se si do të arrijmë suksese dhe kemi besim se do të jemi me rezultate më të mira. Për shkak që vlerësimi dhe mos pjesëmarrja është me zero, sipas kriterit që kanë qenë paraprakisht. Po organizimin e gjitha kërkesave të cilat i kemi pas për mbarvajtjen e procesit të testit PISA, duke fillu nga përcaktimi shkollave, kemi organizu 4 qendra ku do të mbahet testi PISA, me klasat veçanta të cilat i plotësojnë të gjitha kushtet dhe kriteret për ta mbajtë këtë test. Siç e dini edhe ju, është një kohë gjatë, që janë 6 orë, po ashtu jemi kujdes që gjatë kësaj periudhe kohore si drejtoria e arsimit fëmijëve ju sigurojmë edhe një shujë të thjesht, një sendvesh, një ujë dhe një pemë që të shërbejnë gjatë kësaj periudhe. Sot kemi mungesë vetëm të 4 nxënësve që është për shkaqe shëndetësore, kurse po marrin pjesë nxënës nga 11 shkolla fillore dhe 7 shkollat e mesme. Kurse nga sot deri më 1 maj këtij testi do t'i nënshtrohen gjithsej 530 nxënës, tha ajo. Si kemi pas takime me koordinator të cilët janë marrë me procesin e PISA-s dhe kemi bërë thirrje tek ta që të bëjnë thirrje tek nxënësit që të plotësojnë të gjitha pyetjet, për arsye se nëse një pyetje nuk plotësohet, ajo shkon me minus të përgjigje dhe ti relaksojnë nxënësit që tesin ta marrin në mënyrën më të qetë të mundshme dhe rezultatet të jenë më të dukshme. Për kundër faktit që kemi kalu 2 vite shumë të vështira me pandemin dhe procesi edukativ arsimor ka qenë shumë i vështirë, si për fëmijës, si dhe për mësimdhënësit, në shkollat tona në vazhdimësi ka pas edhe mësime plotësuese gjatë kësaj periudhe dhe besojmë, nuk them që do të ketë rezultate shumë të larta, po shpresoj në levizja. Kurse ne me këtë rast të morëm opinionin e dy nxënësve të cilët u shprehen se mendojnë se kanë bërë përgatitje të mjaftueshme dhe se suksesi kësaj radhe nuk do të mungojë. Mendoj se jemi përgatitur mjaft si shkollë, kështu kemi bërë ushtrimet mjaftueshme gjatë mësimit, kemi ushtruar për gjitha lëndët që janë caktuar po për testin e PISA. Sidomos në matematikë kemi pas ushtrime mjaft në kemi pas ushtrime mjaft gjithë nxënësit, kemi ushtruar nëpër kompjutera si me u kyq, i kemi pa disa shembuj detyrave e kështu me radhë. Po, siç tha edhe shoqja jam, jemi përgatitur mjaft si shkollë për testin e PISA. Faktikisht e kemi pas një stres, pasi që është hera parë që po hyjmë me një garë. Për përgatitje kemi marr mjaft detyra, sidomos matematikë kemi ushtruar mjaft, me kompjutera si kemi më kyç, kam u kon një eksperiencë mjaft e re për neve, mas e kina me botistin në kompjutera, shpreso që na del mirë.
Drejtori i arsimit në Prizren shpreson se kësaj here do të kenë rezultate më të mira se diri më tani. Me maturi edhe mi plëcu pytje të gjitha.